Nëndë personë janë lënduar dhe një dëmë pre 110.000 denarve është bilansi dy aksidenteve që kanë dodhur gjatë weekendit në dy vendet të ndryshme në rajonin e Tetovës. Si pas policisë të Tetovës, aksidenti i parë kanë dodhur në rrugën Tetovë Gostivar në afërsi të Bërvenicës, kur vetura e tipit smart me targa të Zvicrës e drejtuar nga 27 vjeqari V.A. nga fshati Gloq dhe Opel Corsa me targa Tetovës e drejtuar nga BH 32 vjeqare nga Tetova. Në aksidenti aksidenti që është persona kanë marrë lëndime. Pas dërgimit në spitalin klinik të Detovës, ku kanë marrë trajtim mjekësor, janë lëshuar për mjekim shtëpiak. Si pas hetimeve, deri tek aksidenti ka ardhur si pasojë mosdhënjes së përparësisë së kalimit. Në aksidentin e dytë që është regjistruar në rrugën Tetov kodra e gjillit, policia informon se vozici 20 vjeçar PA nga Tetova ka humbur kontrollin mbi veturën Chevrolet me targa të Tetovës dhe ka dalur nga rruga. Me këtë rast vozici dhe dy bashkullëtarët kanë marrë lëndime trupore dhe janë dërguar në Spitalin Klinik të Tetovës, ku pas marrjes ndihmës së parë janë lëshuar për mjekim shtëpiak. Sipas policisë, shkak për këtë aksident ka qenë mos përshtatja e shpejtësisë me kushtet në rrugë.